Esselamu Alejkum nga xhamia e Profetit Sallallahu Alejhi Ue Sellem. Një selam njeriut i cili ka qarë për ne, Profeti ynë Sallallahu Alejhi Ue Sellem. Një selam njeriut që ka qarë për ne, ka qenë i mallëngjyer për ne, na ka mësuar fenë, na ka përcjellë mesazhin e Allahut të Lartësuar, e ka çuar në vend amanetin. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të. Tha Profeti alejhi selam, Ah, sikur t'i shihnim vëllezërit tanë! A nuk jemi ne vëllezërit e tu? e pyetën shokët e tij. Ju jeni shokët e mi, tha Profeti alejhi selam. Vëllezërit e mi janë njerëz që do të më besojnë pa më parë. Vlla dhe motër, e lusim Zotin e Gjithësisë që të na bashkojë me Profetin alejhi selam në Xhennet. E lusim Allahun e Lartësuar që të na bëjë prej atyre që e deshën Profetin alejhi selam sinqerisht dhe ecën e ndoqën gjurmët e tij deri në takimin me të. Amin. নবীর রওজা, এই দেখো নবীর রওজার দরজা। সালাম দিও, আসসালাতু আসসালামু আলাইকা ইয়া রাসূলুল্লাহ, আসসালাতু।